Kjo klasa e korruptuar 30 vjeçare në politikën dhe udhëheqjen e vendit. Ka zënë aq shumë rënj sa e ka lënë Shqipërinë në vend numro. Sa do vite pas të kthehemi, analizat të vinë më aktuale se kur. Por ka edhe nga ato me saktësi të frikshme. Thëndryshe, nuhatje të pagabueshme si politikane gazetar. Po sjellim në vëmendje një reagim të shkurtër të bërë nga editori i pamfletit Gjergj Zefi. Duhet i thot dikush këtij lulit që luftën nuk e ka me Ramën, por me Ilirmetën. Me prit lulin që të rrëzojë Edi Ramën. Është si të shkosh pas dashit e të presësh se mos ashtu kot, po i bjen allatet në tokë. Ramën do ta rrëzojë pushteti, arroganca, nepotizmi, konsumimi, afeksioni ndaj horrave e tjerë e tjerë. Por kjo nuk do të ndodhë tani. Është ende herët lul. Ti luftën e ke me Ilirin. Nëse nuk e arrestojnë ndërkombëtarët, shumë shpejt kryetari i opozitës do të jetë Iliri dhe këtë vend e mori Lumi, jo se nuk e ka marr Lumi edhe me ty, por ai nuk ka buke kos si ti. Ilirmeta i di mirë punët e veta. Lul mos shpreso kot te Meta, se ai të ha me gjithë lecka. As te tropojanët e Saliut mos shpreso kot, se ti ka bler të gjithë floriri i skraparit. Bëj opozit lul, lëre të kaluarën, shiko përpara, vrite babën. Shkruan te Gjergj Zefi më 11 shkurt 2017, si sot 5 vite më parë. Një gjë është e sigurt, nëse Basha do ta kishte shfrytzuar si këshill këtë reagim kur ta lexonte, sot do të ishte kryeministër. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.